ideja që deri me ligjin e pagave të kemi një ngritje lineare 30%, do të ishte një ndihmëse e madhe për të gjithë ne, e sidomos do të ishte domethënë se për atë pjesën që e kemi me paga te për të ulta, në arsime kanë fjallën për punëtorët teknikon dems, lajmet e konfirmuara se nuk është ndarë një pjesë e duhur e buxhetit nga projekt buxheti për vitin 2023 për ligjin e pagave, fletë qartë dhe ne duhet ta kuptojmë dhe vërtetën e hidhur se asë në vitin 2023 ligjë të pagave nuk do të kemi. Dhe po e bëj një krahasim për ta dëshmuar lojën e bërë nga qeveria. Gjatë greves këshin dalë me pompozitet, ligji pagave po bëhet, koeficientet në arsim janë kaq e kaq, e zbulunat 120 që pastaj e mohuan vetë, kërkesin 30%, nga se do t'i qetëson të gjakrat, do t'a qetëson të situatën, të punësurit do t'a kuptonin si mbështetje të këtyre institucioneve, sepse mos t'harën qeveria se greva nuk është mbyllur, është pezulluar, dhe ato premtimet se një anar do të kemi ligjin e pagave, do të jetë i shkëlqyeshëm, i shumë mirë, prap nëse këto inarsimi dhe jo vetëm do të ngriten pikpyetje, do të ngriten tensione,